Një prej truprojave që shoqëron presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden është me origjinë shqiptare. Prej 30 vite shqiptari qëndron në krah të presidentëve amerikan për të ruajtur sigurinë e tyre. Fotoja truprojës është bërë publike nga një postim në rrjetet sociale të prokurorit shqiptaro-amerikan John Juncaj, emri i të cilit është evidentuar nga puna e bërë në ambasadën amerikane për reformën në drejtësi. Në foto shihet flamuri shqiptar i cili velvitet në taracën e shtëpisë së bardhë, në duart e truprojës me origjinë shqiptare, për gëzime vëllait dhe mikut shqiptar. Pas përfundimit të misionit të tij në shërbimin sekret amerikan, nga taraca e shtëpisë së bardhë po i tregon gjithë botës krenarinë e tij pas 30 vitesh që ka mbrojtur presidentët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, shkruan Juncaj në statusin e tij në rrjetet sociale.